کالونی کوچ جات پیش این گنبلوه نفوند تا من مالیش را دنبال بود. Abend jo, da profesi ban në tonë në leshën dhe punëtare, dhe në leshën nuk është lecëm se koha pandemis ka qenë shumë keqe edhe këmë dikon që të dyme dhe pa tifos. Do jetë, do jenë në leshën ndryshe, po shpresoj që ti kaloj me shumë sukses. Së pare kemi në leshën me Moldavin, normalisht që në duhet marim rezultat pozitiv, sepse për këtë arsye kemi arë gjithë, kemi rreziku edhe ndoshta disa vjetar nuk duhet të kërkëthejmë që të bëjnë karantinin 2 javorë, po e bëjnë të gjithë vetëm për kanë njënëra, kështu që duhet të marim për një rezultat pozitiv dhe me Lavin, pas të e arë deshe në tjetër dhe me gati për atë me Greqin. Atmosfera është e mirë si gjithë, ama vërtit se nga ka pasmëngu shumë Kosova dhe në tashtë është një situatë shumë jashtë zakonshme, po do të mirë në të me po me tonë edhe në mund të me respojme fizikisht me punë mirë këtu ditë që i kemë me këmëtorëm edhe të një taktikisht sa më të si në po në besoj se që këtu ditë kemë më punë më shumë qatë aspekti fizikisht dhe rrëtërsh përshmë gjithë si dhe fitore, si gjithë, ama në të me dhe përmetë si nuk është të letë në rëta në dhevija nuk e nuk është të këmëtore se si Greqia po është të këmëtore mirë, të një të një bërë.